Cila ka qenë telefonata apo mesazhi fundit që ke marr nga personin zemrës që ke patur? Nga baba i fëmis. Më tha që do më thënë, i thash jam shumë mërzitur, nuk mundem kështu, hajde për Shqipëri, i thash. Dhe më tha mos u mërzit, jeta se do kalosh, je shumë e fortë dhe do i kalosh gjithë provat në jetë. Kjo ka qenë mesazhi fundit.